Tani do flasim për situatën politike, por jo vetëm, pasi me sa duket ka debatet forta, sidomos mes Komisionit të Rithemelimit, Zoti Berisha me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me ambasadorin amerikane, por gjithashtu vendi është edhe në ethe për të zgjedhur edhe emrin e ri, cili do të jetë dhe presidenti për 5 vitet që vijnë. Me mua është bashkuar në studio analisti më i njohur Zoti Frok Çupi. Mi mbrëma, faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi si gjithmonë. Ta fillojmë më njëherë me një zhvillim të fundit, debate të forta në distancë me Zotin Berisha dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pse po vijojnë? Tani mund të themi se është përshkallëzuar shumë. Dhe më thënë, ka shkuar deri në ekstrem. Ne dimë, kemi konstatuar, ka konstatuar një botë të tërë, një botë politike, një botë diplomatike, një botë perëndimore, dhe Shqipëria pa dyshim, që për herë të parë pas 30 vjetësh perceptohet një grupim i madh politik i perceptuar si ose i them i kornizuar si anti-amerikan. Tani ky grupim mbasi ka kryer disa akte, siç dim, aktet kanë nisur më së fundi nga vitet 2016 me tentativat e pa imagjinueshme për të ndaluar reformën drejtësi dhe kanë ardhur deri më sot. Dhe më thënë kanë ardhur deri në luftën kundër ambasadores së Shtetet Bashkuara, përdorimin e një fjalori vulgar, agresiv, ndotës, dëbus, ndaj saj dhe ndaj Shteteve të Bashkuara. Her pas here edhe sulme direkte për qeverinë amerikane, her pas here edhe trimëri kundër politikave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Dhe tani më në fund pasi ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës u pozicionuar qartë në raport me politikën e ardhshme të opozitës, e cila ka dy rrugë, ose të ndërtohet si grupim i qartë anti-amerikan, do më thënë t'i ver emrin, njësoj si që ndodhë në botën tjetër, në botën jo të përparuar, jo europiane, ose të shkëputet përfundimisht prej Sali Berishës. Në këto moment, erdhë një përshkallëzim tjetër, i cili, si që a thash, në vizionin tim është në ekstrem. Do më thënë, kërkohet largimi i ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Do me thënë, kërkohet largimi i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga... Do të dërgoj letra në Dashkë, ka thënë, zotë Berisha, në departamentin e shtetit. Dhe këta kanë bledhur një peticione për të dërguar letra në Dashkë. Eshtë hera e parë që ndodhë me Shteteve të Bashkuara pas 100 jetësh, në basi janë vendosur marrëdhënie diplomatike. Asë në periudën e diktaturës nuk është bërë kështu. Sigurisht që qeveria komuniste e Shqipërisë nuk e pranoi përfaqësinë diplomatike në Shqipëri dhe luftoi pastaj verbalisht, luftoi kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës gjatë gjithë periudhës, por sa kohë që në Shqipëri nuk ishte një ambasadë amerikane. Ndërsa këtu ndodhe ndryshe, e ndryshmja. Ndodhë që këtu është prezente Shtetet Bashkuara, ndodhë që është prezente ambasada, ndodhë që në fundit është inisiatore disa inisiativave përparuse dhe rajon mbrojtëse në Shqipëri, por ndërko kërkohet me ngulm që të preashtohet të largohet ambasadorja, do më në përfajsusja Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo e qonë në ekstrem, pse them që e qonë në ekstrem? E qonë në ekstrem, si me thënë, topin e tyre, e qonë në ekstrem kërkesen e tyre, luftën e tyre, sepse e qonë dheri në situatët e luftës armatosur. Vetëm në situatët e luftës armatosur, kur një shtet përbalë shpallet armik, si në rastin që pëndodhë e kemi më të freskët me Rusin, vetëm atëhere mund t'i kërkohet Shtetet Bashkuara të Amerikës të largojnë përfaqësin nga Shqipëria. Aq më shumë që kjo gjë, si që po a them, është shumë e kuklavitur si çështje, duket sikur është hajtë se Saliu e bënë. Është shumë e kuklavitur, për arsye se këtu po ngrihen, si thua, masa popullore për ta bërë këtë gjë.
po ngrihen të njëjtat masa popullore inkuizicioniste, që do të thotë se në çdo moment, në çdo moment mund të shpërthej një rrezik shumë i madh në Shqipëri në raport midis njerëzve të armatosur, midis militarëve ose paramilitarëve me vetë përfaqësinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Domethënë situata në Shqipëri për arsye të grupimit Berisha Meta dhe mbledhjes së tyre në një front për t'i shpëtuar drejtësisë, e vetmi qëllim është që të luftohet Amerika si garantues e drejtësisë në Shqipëri dhe janë vënë në këtë front ku ne me siguri jemi të qetë, por duhet jemi të qartë si njerëz që e dim këtë gjë dhe si jemi qartë se poshtë detit ton, poshtë këmbëve tona në det ka dallgë shumë të mëdha. Dallgët janë shumë të rënda dhe atje luftojnë pjesa e që e ka bërë Shqipërinë e ka shkatruar një kohë të caktuar, pjesa që e ka shkatruar drejtësinë dhe tani tenton të ruaj atë status quo, pjesa që ka vënë gishtin mbi plagët e Ballkanit dhe i ka trazuar, pjesa që ka vënë gishtin mbi ka shtrirë dorën mbi organizatat terroriste islamike dhe që janë vendosur për një kohë gjatë në Shqipëri, dhe i gjithë ky grumbullim arkivor, se thua po se është arkivor, tani po lufton kundër ndryshimit rrënjësor në Shqipëri në luftë kundër korrupsionit dhe krimit. Përveç të bëj një pyetje zoti Çupi, zoti Berisha është shtetari, të pak ka qenë kryeministër, president, pra e di shumë mirë që mund të ketë pasoja nga kjo betejë e hapur që ai po bën, sidomos me ambasadorin, se gjithmonë insiston që ambasadori amerikan është objektivi i shinjesës së tij. Pse, duke ditur pasoja që mund t'i vinë, pse insiston të ky agresivitet ndaj ambasadores? Pra, ka në një shkak, apo është thjesht është i shqetësuar sepse po pengojnë drejtsin për të bërë drejtsi, si thotë ai, për t'i dhënë partinë në farë mënyrë? Gjatë gjithë këtyre kove, dhe më thënë këtyre dekadave të fundit, dhe më thënë 2-3 dekadave të fundit, ne kemi parë në pyetjen tuaj, ne kemi parë 2 ose 3 profile mëkatarësh, dhe më thënë qeveritarësh, zyrtarësh të lartë, liderësh, të cilët janë ndjekur, si më thënë, janë vënë në gjuajtje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe këta kanë qenë të këtyre llojeve, kanë qenë të llojit të që dikush është tërhequr vetë dhe ka pritur sa t'i vi ndëshkimi, dikush tjetër, si në Irak për shembull, është futur në për vrima me ca para të vjedhura dhe për të shpëtuar kokën, edhe pse e dinte se familja e tij ishte e kapur. Disa të tjerë realisht kanë vënë, për shembull, lideri i ish Jugosllavis, Miloševiqi, thuaj se veproj në këtë mënyrë, se vuri parazmore partinë e ti dhe disa forsa politike, por kjo është një rast i veçantë. Kjo është një rast i veçantë kur Berisha, dhe me siguri Meta që është pranë ti, Berisha ka një arketip tjetër, ka një arketip që me sa duke të shikon që ndëshkimi është shumë i madh, shumë i rëndë. Më shumë se kaq, më shumë se nëngrata? Po pa dyshim. Nën gata është një njoftim se nuk hynë këtë port. Por ka ca portet të tjera ku ku verifikohen, hetohen, gjykohen gjërat dhe gjërat janë shumë të mëdha. Gjërat janë shumë të mëdha dhe me sa duket vetë fakti që këtu s'ka më frena, këtu s'ka më, domethënë fakti që ai ndodhet ball për ball me murin, tenton të thërmoj murin që ka përbara. Përbara ka drejtsinë e re që po ndërtohet, ka situatën e tij në Shqipëri, që e ka ndërtuar vetë për 30 vjet, dhe ndërkohë tashmë ka një forcë demokratike paqëruajtëse dhe shqiptarë dashëse, siç është Amerika, për të mbrojtur, për të ruajtur, për të vendosur standarde të tjera qytetare dhe politike në Shqipëri. Besoni që ju e thatë pak edhe pak më herët, por duhet e bëj më dhe të më jepni një përgjigje më direkte. Vetëm nëngrata është fillon dhe mbaron me aty, apo është vetëm fillimi?
Shiko, Shtetet e Bashkuara kanë disa eksperienca me qytetarë të padëshëruar. Dhe sidomos kur janë nga Thesari, nga departamenti i Thesarit e të tjerë e tjerë. Kemi të bëjmë me Sali Berishën, i cili ka qenë presidenti i Republikës së Shqipërisë, i cili ka thyer njësoj si thyer sot embargon e naftës. Mendojeni sot që vetë Gjermania po përkulet, s'po e thyen dot për shkak se duket i bie ekonomia e të tjerët, gjithë bota ka ndërtuar një embargo naftë me Rusinë. Kështu ka qenë me Miloševićin në vitin 1992. E gjithë bota ishte për të asfiksuar një makinë ushtarake represive, shtypse mbi shqiptarët e Kosovës dhe mbi Bosnën dhe Hercegovinë. Ndërsa Berisha, që i vetmi president i cili dërgonte mijëra tonelata naftë dhe armë sigurisht në Jugosllavi, tek Miloševići. Vim në gjithë rrugën tjetër, vim në luftën civile të këtë vitit 1997, e cila si ishte një gjë e thjeshtë, vetëm shqiptare me gjithë shqiptarët i shuajti, shuajti ekonominë, shuajti perspektivën, shuajti njerëzit e tjere tjere. Pa ishte zjarri parë në Balkan për të përhapur flakët e një konflikti ndër rajonal. E vim më këndej, gjatë gjithë periudhës së vetë, Sali Berisha ka pasur konflikte në raport me sigurinë në rajon dhe me sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Që do të thotë se, përveç kësaj, e gjitha kjo është mbështjell me një flus që quhet para. Sali Berisha ka para pa fund. Do me thënë, ka futur në thundrat e ti parate e piramidave të financiare, parate e do më thënë pasurin e embargos të vitit 1992, korupcionin e pa fundum të kryer gjatë qeverisës së vetë, dhe ndërkohë me sa janë të dhënat, janë disa dhurata që janë bërë grupimit të këtushëm prej organizatave të anti-amerikane ku do në përbot. Që do të thotë se e gjitha kjo flusk e me përfitimet fituar nga korupcioni i madh, familjar dhe qeveritar i Berishës, kthehet në një armë kundër lirisë dhe kundër drejtësisë në Shqipëri dhe praktikisht kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirë, duhet të pyes pak për një tjetër çështje që është padyshim edhe debati kryesor që ka Partia Demokratike, që lidhet me çështjet e zyrës. I ka marrë Komisioni i Themelimit i drejtuar nga zoti Berisha apo është ende hera, sepse presim një apel i cili mund të japë një gjykatë, e cila mund të japë një vendim ndryshe. Arbi, kjo është shumë e thjeshtë dhe realisht ju keni të drejtë, sepse vetë politika ka fryrë, mediat kanë përhapur këtë si vaj në lakra, një gjë që e mori partinë në Berisha e tjere dhe mund të marë partinë Berisha dhe e nuk quhet më parti politike. Këte ka bërë që qartë Amerika, ka bërë qartë qeveria shqiptare, ka bërë qartë atmosfera e gjitha këtu. Po praktikisht është shumë e thjeshtë. Vendimi i gjykatës së shkallës së parë, që e ka njohur statusin e Partisë Demokratike, domethënë e Themelimit, nuk ka marrë formë të plotë. Sa kohë që nuk ka marrë formë të plotë, askush që ka pikën e pak dobi në raport me ligjin dhe me shtetin, nuk mund të thotë se kjo është e përfunduar. Mirë po Berisha bënd të njëtën edhe e ka ndërtuar vetë atë situatë, e ka ndërtuar me një gjyqtar që të një dhjetë se ishte pjese e administratës së ti, dhe interesave të ti, dhe pas kësaj, në basi e ka imponuar të gjyqtari, e ka marrë si të mirëqenë, dhe ka kryuar, si që shikoni, po kryon në pushtet paralel në Partinë Demokratike. Po bëhen zgjedhje për kryetar. Po bëhen zgjedhje. Tani këto zgjedhje, pse i shpejton Sali Berisha? I shpejton sepse ka një intuit, ka një dituri, që nuk është e sakt. Do me thënë, një vendim tjetër i apelit, dhe për fatë mirë, dosja ndodhet në apel, mund të kthej. Por edhe nëse nuk e kthen drejt për drejt, paktën nuk do të mund të ndërtohet një parti me dy paralele. Pse bëhet kjo gjë? Përsëri kjo është një kërcënim kundër Shteteve të Bashkuara. Sepse e grumbullon
si një tufë njerëzish të karikuar për të fituar dhe të karikuar për të bërë revolucion, por që na pengon Amerika. Dhe të gjithë këta çfarë do jenë? Do jenë këta që do shkruajnë peticionin kundër ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sigurisht, ky është një alarm që ngrem dhe kemi të drejtë. Por në fund të tunelit ne kemi një situatë më tjetër në popullin shqiptar dhe ky është një popull që është instaluar si një etnitet dhe si një kom pro-amerikan për arsye se e ka gjetur atje ka gjetur radhimin e vet politik dhe radhimin e vet ku mund të ndërtoj të ardhmen siç edhe e ka provuar gjatë jetës. Mirë, ja ku rikthyem përsëri në Studio Live, ku jemi duke diskutuar me zotin Frok Çupin në lidhje me situatën më të fundit brenda Partisë Demokratike, por dua që diskutojmë në këtë pjesë edhe për atë proces që ka marrë vëmendjen e madhe të opinionit publik që lidhet me presidentin. Identikiti i presidentit të ri, zoti Çupi, më sa ju lexoni dhe majorancën. Janë folur shumë, është folur për identikitin e presidentit të ri. Është folur me plot gjëra për të thënë vërtetën. Po ne na vjen e gjithë kjo situatë, gjithë ky shqetësim na vjen se kishim një president shumë papërshtatshëm. Kishim një president që ishte aksident, për të thënë vërtetën. I cili mund të ishte çdo gjë tjetër në punën e vet, në biznes, në ku diun në çdo lloj pune tjetër, por jashtë punëve publike. Aq më shumë si të mos ishte president. Përveç kësaj, ai krijoi dhe trazira në vend, krijoi një lloj antipatie shumë të madhe. Me sa duket, presidenti, para se të shkonte në atzyrë, nuk ishte gati fare po fare, nuk ishte arketip, nuk ishte kërkesë, dhe kjo ishte problemi politikës. Për mua, politika nuk e kishte studiuar, se politika nuk është thjesht të mblidhemi, të marrim vendime, etj. Politika është laborator. Dhe për fat keq, ne nuk kemi shumë pak laborator politik. Që do të thotë, kemi shumë pak institute, kemi shumë pak psikolog, kemi shumë pak, si më thënë, biograf. Dhe, ose, thuj se nuk kemi, në rastin konkret nuk ishe. Por, më falni, të lutë. Por për të... Për të kthyer tek pyetja konkrete juaja, është se arketipi i presidentit të ri është një, për mua, nuk është thjesht të mos jetë si Ilir Meta, sepse kjo do ishte shumë minimale. Nuk është thjesht që të jetë mbi palët, sepse kjo është shumë vulgare. Nuk është thjesht që të jetë thjesht i pamshëm, se edhe kjo është shumë minimaliste. Për mua, në momentet e tanishme, dhe në çdo kohë, sidomos tani, për mendimin tim, kjo gjë ndoshta duhet të theksuar, duhet parë, si që po e shikoj unë, presidenti për mua duhet të jetë hija e mbretit. Ne jemi një vend me një eksperiencë të shkurtër monarkike, po jo thjesht si regjim monarkik, ne na duhet fisnikria e mbretit, na duhet korniza e mbretit, na duhet kultura e mbretit, na duhet origjina e mbretit. Na duhen të paktën origjinat qytetare, të paktën njerëz të kultivuar mirë, njerëz kultivuar mirë. Tani cili mund të jetë? Ka dhe një pikë pamje tjetër, me lejoni të them mbase jam edhe mund t'i themi në këtë fazë. Mund të jetë edhe kundra mendimit të disa tjerëve, siç është për shembull, pse duhet të jetë mbipalë? Po pse duhet të jetë presidenti mbipalë? Është një pozicion këndezi. Si më thën, siç ishte ky. Hajde ngjitem te pema se ndodhem sipër pulave. Ky është një problem ose sipër tokës lart. Ky është një problem shumë mekanik. Kjo skap se tjetë e mjaftushme. Presidentit duhet tjetë mes palësh. Nuk është nevojshme bi, as nën, as anash. Është mes palësh. Është miku më i afërt i të gjithëve. Jo vetëm thjesht i punëtorëve si shkon këy, shkon te këy ose i dekoruarve etj.
Po është në radhë parë i politikanëve dhe i shkrimtarëve dhe i artistëve dhe njerëzve të ndriçuar të shoqërisë. Po kështu doja të thoja që në arketipin e presidentit nuk është e nevojshme të kërkohet, siç po kërkohet, që të jetë opozitar me qeverinë. Ka një deformacion, ka një deformacion të rolit të presidentit ose të rolit dikujt. Presidenti është hap më shumë se qeveria, nuk është kundër qeverisë. Sepse presidenti është, jo vetëm thjesht se është produkti i majorancës, po sepse majoranca është e votuar në këtë vend. Dhe sa kohë që presidenti nuk votohet drejt për drejt, duhet të ketë patjetër akordancën me majorancën. Dhe në fund fundit në majorancë qëndrojnë vlerat, jo vetëm tek ne. Në gjithë botën demokratike, majoranca e mban vlerat, sepse prandaj është majorancë. Kështu që bie për mendimin tim, bie dhe kjo kërkesë. Mendoj se a kemi ne të tillë se njerëzit të vërtetë vijnë sikletë. Është çështje e emrit. Si e ke, po është çështje e emrit. Duke parë edhe eksperiencën me Zotin Meta, patjetër që emri bën diferencën. Ligjet aty janë, kriteret aty janë ligjore. Paktën, por individi si interpreton ato pastaj. Me siguri që majoranca do të mbajë një përgjegjësi shumë të lartë kësaj radhe dhe nëse zgjedh një produkt të papjekur, dhe më thënë që del një frut i papjekur pasaj, kjo do jetë humbje shumë e madhe dhe është humbje e dytë e kësaj majorance në zgjedhjen e presidentit. Besoj se do të jetë një siklet shumë i madhe, një vështërsi shumë e madhe e majorancës, po dhe pjesës tjetër për sidomos e majorancës. Mendoj se do të jetë një president që s'do jetë vetëm i majt. Do të thënë, kjo majorancë, siç ka ndodhur në gjitha rastet që Partia Socialiste nuk ka këmbgulur që e duhet patjetër timin, siç ka këmbgulur Partia Demokratike. Asnjë paktën në këto vitet e fundit, hiq Zotin Mejdanit, gjithpastaj kanë ngjarë nga djathtë. Përveç që Mejdanit, i cili qenë me detyrim, si të thua, i detyruar sepse ishte pas luftës. Po, ishin votat, ishin... Po, dhe votat edhe kërkesa e njerëzve, do më thënë, na ishni këtë njeri dhe këtë organizatë që na ka shkaktuar luftën, me gjithatë nuk e hoqin, majoranca ka përgjegjësi shumë të madhe, ka lënë në Shqipëri një helm të jashtëzakonshëm në tokën e Shqipërisë për kaq vitesh, të përfaqësuar nga organizatorët e luftës civile që kryesohet nga Sali Berisha. Por kjo është një çështje tjetër. Çështja është se vetëm Mejdani ishte në të gjitha rastet Partia Socialiste ka thënë, dakord, edhe pse jam majorancë, të jetë një njeri nga partia, nga opozita. Kam përshtypjen se jo thjesht nga opozita, po do jetë një politikan jo aq shumë i angazhuar, do jetë një personalitet jo aq shumë i angazhuar deri tani në administratën e shtetit. Një grua, është momenti që të kemi një president të grua? Patjetër që do ishte gjë e bukur. Do ishte gjë shumë e bukur, sepse japim mesazhe. Cilat janë mesazhet? Mesazhi i të qenit një grua presidente e Republikës sjell situatën e tanishme që në Shqipëri është shumë e egër me këta themelimit, rreth themelimit e tjerë e tjerë. Dhe ne i japim botës një përfiturim se jemi po kaq civil, po kaq njerëzor, po kaq të bukur sa mund të kemi një grua në presidencë. Është në një problem tjetër pastaj se ne na mbush ne si qytetar shqiptar, sepse jemi një popull, si më thënë, tradicional, na kanë ndikuar shumë kode të vjetra në jetën tonë civile, dhe gruaja s'ka qenë aq shumë e preferuar e mezhliseve. Dhe vetë sistemi komunist, i cili lëshoi parullën e emancipimit të gruas, në fakt nuk e emancipoi gruan. E krijoi gruan punëtore, nuk krijoi gruan e shliruar. Kështu që me pyetjen tuaj, me siguri një grua do të ishte bukur, po ashtu siç është edhe një burr i mirë, një burr normal. Mirë, erdhëm në fund të intervistës në Studio Live. Faleminderit shumë zot Çupi që ishe pjesë e paneleve. Si gjithmonë me videot tuaja mjaft interesante, kënaqësi. Besoj të kemi përsëri pjesë. Faleminderit.